Sot do të njohim me pronën më unike të zonës së plazhit, të cilën po e trajtojmë për shitje. Bëhet fjalë për një vilë 3 katëshe ose 2 kate dhe papafingo, me një distancë nga deti vetëm 300 metra pranë rrotës kuqe. Kjo është pjesa ballore hyrëse e vilës. Këtu jemi në oborrin e vilës dhe për efekt kohor do t'ju tregojmë katin e dytë, sepse vila është shumë e madhe dhe nuk mjafton koha në video për t'ja treguar të gjithën. Na ndiqni. Këtu jemi në katin e dytë të kësaj vile super luksoze, ku do të njohim dhe me cilësitë e kësaj vile. Dhe në këtë vilë do të gjeni sistem kapot për termoizolimin e jashtëm me kapot 10, kemi një sistem qendror chiller, markja gjermane Vaillant, për ngrohjen dhe ftohjen e ambienteve, sistem survejimi me kamera, sistem për filtrimin e ujit me lidhje më vete për çdo kat, sistem drenazhimi për ujërat e shiut, çatia është e përbërë nga membrana, polesterol, lesh xhami për termoizolimin dhe tjengulla nga më cilësorët, gjithashtu dhe dritare me hapje në çati suedeze me doppio xham. Dyer dritare të jashtme plastike me xhama triplex, silencioze dhe me izolim akustik, jacuzzi me hidromasazh i vendosur në oborr, port kryesore me motor elektrik, mobilje cilësore dhe elektroshtëpiake nga më të njohura si Miele, Ariston, Samsung dhe shumë e shumë gjëra të tjera, të cilat ja shtojnë lezetin dhe luks e kësaj vile. Atëherë, si që po ju thoja, kjo pronë ka një sipërfaqe truolli 342 metra katror certifikat dhe një sipërfaqe ndërtimore 136 metra katror për kat dhe shitet me një çmim 450.000 euro i negociueshëm. Për gjithë ju që interesoni, mos hezitoni të na kontaktoni dhe të bëni pronar i kësaj super vile në plazhin e Durrësit pranë Rrotës Kuqe. Faleminderit.